Nëse nëse për ty s'ka asgjë, ne duam ta dëgjojmë ta përfundoj. Dua të dal nga Big Brother, edhe kam të vulosur. Edhe një herë, Alba, se nuk dëgjova. Alba, dua të dal nga Big Brother dhe kam të vulosur. Kur Alba do me dal nga Big Brother? Alba është gënjeshtare, Alba është skematike, Alba po manipuloj, Alba po shfrytëzoj situata, Alba ka më gënjy çdo gjë për me Limin, Limi erdhi këtu, Limi është e fort, unë kam dalë në kallë, une, sinqerisht, dua të dal nga Big Brother. Në rregull, në rregull, Alba. E kam vetëm një pyetje. E kam veç pak, Dolce. Të lutem, Aladin. Alba, po më dëgjon, nuk tash jo, nuk tash jo. Të lutem, sepse ti e ki të drejtë me vendos. Dua të dal nga Dua ta bëj një pyetje. Sepse unë Dua ta bëj një pyetje. Nuk e kam për viktimizim. Jo, jo. Nëse do me më dëgju, veç pak, Limi. Limi, Limi veç pak, Limi të lutem, Limi dhe të tjerët, kujdes. Atëherë, mendon se kjo është një zgjidhje për me ik prej situatave, sepse me këtë që çfarë do me vepru, a mendon se ja jep të drejtën të tjerëve që të kanë qujt gënjeshtare, më ja vërtetu që është e vërtet? Po gënjeno Alaudin, se ja bërë të pyetje. Po? Nuk dua të jetoj në mesin e kësaj skemës të lartë që është ndërtuar këtu, Po. që edhe lotët e mia kur i kam pas për gjë tjetër, mi kam përkthyer për gjë tjetër. Për kë e ke fjalën? Për kë e ke fjalën në këtë rast? Kush pas ka shqetësu? Për kë e ke fjalën? Që si bë? Dini, thjesht është Jo, bërë po të tepër pyes. çdo gjë. Thjesht Jo, nuk po kam për kë e koment, po. thjesht dua të dal. Të lutem. Në rregull, Alba, krejt në rregull. Dua të dal.